Pra, nxënës të nderuar, tash do ta luajmë lojën dora përpara dhe dora mbrapa. Tashmë ju e pritni komandën e mësuesit dhe pastaj do të fillojmë. A u kuptum? A u kuptum gjithë? Shumë bukur, fillojmë. Hajde, fillojmë. Dora përpara, dora mbrapa, dora lart, dora poshtë, dora përpara, dora mbrapa, dora lart, dora poshtë, dora përpara, dora mbrapa, dora lart, dora poshtë, dora përpara, dora mbrapa, dora lart, dora poshtë. Fillo, dora përpara, dora mbrapa, dora lart, dora poshtë, dora përpara, dora mbrapa, dora lart, dora poshtë. Stop, shkelqy, shumë, shumë bukur, duartrokitje gjithë, hajde të madhe, shumë bukur, shumë bukur, shumë bukur. Hajde, në radhë vjen Leotina, Leotina Kitaj, e cila ka për të marrë detyrën e mësueses. Hajde, Leotina, ta presim me një duartrokitje. Hajde, shumë bukur. Hajde, fillojmë, Leotina. Shkelqyshëm, duartrokitje, hajde të madhe, bravo. Gabriel Dashi vjen në radhë, Gabriel Dashi, hajde me duartrokitje, presim shokun. Ashtu, fillo, Gabriel. Shkelqyshëm, duartrokitje për shokun. Hajde gjithë, ashtu, ashtu, ashtu. Mjafton, mjafton me kaq. Me kaq, domethonë, loja ka përfunduar. Ju faleminderit gjithëve se keni qenë të mrekullueshëm. Hajde, duartrokitje të madhe, duartrokitje të madhe gjithë. Ashtu.